tako je šapljini tako. Šta boš ono djelat? Se kome ti, bre, pojec. Ne, šte je to? Tu drut ti koji ša drut, se kao njeri ni malj me čku. E ti joj, pa je vaš tu zban, se tle šteti? Ne, šteti. Šte pa njeri? E, djeli, djeli, omus čoj! Po ne veš, drut, plinin e rymën i shojta. Shuj, mos shoj mo, para organit shtetit. A pak për ju doket që ju dha hashime pushim për ditën e flamurit ku që ze, e që unë në pun, e ju popli u knaqt? Jo, hashimi bëll mirë, veç edhe isa u duft me najvon do pare, e tani shbo taman. Po le, mos më le, edhe pushim edhe poli për dona. Para tri dite, ke kjo e prem tje aziz, gjinja e në knosh të ble për thmije për veti. Kush ka pas pare? Kush s'ka pas pare? Qishtë si, unë i ka këshyrë. Në asë rrymë i këshyrë s'kena pas. Po mirë, kalëzëm, pse i shove drut? Qysh bre pse pishon drut? Po asë një nuk e pota me dhez shpëretin për kitë ditë pa arsis. Thash thmive bre tja u pjekit dhe kumpira, dhe të gëzohën e la ta pak. A se pota asë një bujoshk me dheza? Zerë bujoshka. E rrymën, për çka e shove? Qysh bre mës me sho rrymën? Po le që s'po kem rrymë për najnolin. Po edhe një muj mës me pagu, vin të akpusin, krap. Në terë para lufte, në terë mas lufte. Kur s'u gëzum? Po pëse s'po shkon ti të naj shoka, të naj kushere për dit flamurit e me prit? Pavarësin me prituna? Pavarësin në gjumë, në rjargën, në muj shamunzej pak. Ani dhe mu pun vjen kesh për gjendjen që e paske, po shtetin, pse e shojshe? A, pak arsye të dhashune për me shoj shtetina? Totalisht ish gënjim, bre nonën shtetit ja kojsha. Je nonën, po edhe bobën ja kojsha. Po qashtu, bë mirja bolle, pse adhe ti s'ki drua. Kri që ato që si ki ti si ka masone, veç une jëm kredi dejnë thët. Qep se peshoj shtetin, a petë ku me shonë? Hajde. Hajde për hajde, dita e flamurit.